Unaza e shkozitit në qytetin e Durrësit ndodhet në gjendje të rënd në një pjesë të mirë të saj. Kjo unaz lidh autostradën Tiranë-Durrës me mbikalimin e Plepave dhe është një nga akset më të ngarkuara në vend, me një gjatësi prej afro 3 km. Në këtë aks rrugor kalojnë të gjitha automjetet që vijnë nga veriu i vendit dhe Tirana me destinacion në jugun e vendit. Duke nisur nga mbikalimi i Plepave drejt autostradës në një gjatësi prej 1 km, kjo rrugë është gjithë gropa. Asfalti është dëmtuar rënd, pasi në këtë rrugë kalojnë automjetet e tonazheve të ndryshme. Gropat shumë të anksyer në një stres të madh për drejtuesit e automjeteve, ndërkohë që dëmet në këto të fundit janë më së të sigurta. Në këtë periudhë të vitit, unaza e Shkozetit është mjaft e ngarkuar dhe për shkak të sezonit turistik. Nuk dihet nëse drejtoria e përgjithshme e rrugëve ka ndonjë plan për riparimin e asfaltit të dëmtuar, i cili veç dëmeve mbi automjetet që kalojnë aty, shkakton edhe trafik të rënduar.